Pas akuzave në drejtim të komunës së Tetovës nga drejtori i parkut kombëtar Malishar, Ibrahim Dehari, se mbetjet nga punimet që po kryhen në rrugën e shtëpizave të weekendit po hidhen në vend të ndaluar, inspektorati komunal ka dalë në teren dhe ka konstatuar parregullsi, duke urdhëruar kompaninë që po bën rikonstruimin që sa më shpejt të largoj materialin e hedhur në mënyrë të paligjshme. Dhe kjo gjithsesi se do të bëhet. Ne si komun nuk kemi lejuar asnjë projekt i filluar të ngelet gjysma, sepse kjo nuk i ngjan udhëheqësisë së tanishme të komunës. Por kjo është praktike BDI-s e cila asnjë projekt që e ka filluar nuk e ka përfunduar. Ne ju garantojmë se projektet tona nuk do të mbeten gjysma. Sulimani gjithashtu shtoi se reagimi i Deharit ishte kryekput politik. Me që shumë kujdesini për parkun nacional Malishan. Si lejuat ju dhe partia juaj që në këtë park, që gjoja ju dhimset shumë, të ndërtohen pa fund hidrocentrale. Dhe kjo fatkeqësi që të jetë edhe më e madhe, pse këto hidrocentrale në 90% të rasteve ndërtohen nga ish funksionarët të partisë suaj apo nga funksionarët aktuali. Për ndryshe dje, institucioni publik Parku Kombëtar Malishar denoncoi komunën e Tetovës dhe kompaninë që po i kryen punimet në kodrën e diellit te rruga e weekend shtëpizave, se materialin e fortë dhe mbeturinat po i hedhin në vend të palejuar. Drejtori i këtij institucioni, Ibrahim Dehari, tha se për këtë informacion është njoftuar edhe policia dhe organe tjera, të cilat kanë shkruar edhe raport.